Në një analizë rreth revoltës së qytetarëve që ka hyrë në ditën e 9, Preç Zogaj konsideron se kryeministri Rama po përballet me protestën më të rrezikshme në karrierën e tij. Sipas Zogajt, e ndryshme në thelb nga protestat popullore të mëparshme, ku ka spikatur ajo kundër armëve kimike apo protesta studentore me kërkesa kryesisht ekonomike, këtë herë Ramës po i bërtitet një kërkesë puro politike për t'u dorëhequr. Kërkesa vjen nga një bashkësi gjithnjë më e madhe qytetarësh të lirë, pa parti, shumë prej të cilëve kanë dezertuar nga kazermat politike të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Vjen si një mocion mosbesimi nga agora qytetare, pa pretendimin "i këtij vim ne". Protestat paqësore, spontane, të çiltra me një pjesëmarrje heterogjene dhe sidomos me një prani impresionuese të rinjshë të rejash e kanë shkundur, tronditur. Ato nuk llogarisin numrin e deputetëve, por realitetin e qeverisjes. Ato e kanë vënë Ramën mes shumë zjarresh, si asnjëherë tjetër më parë, shkruan Zogaj. Në analizën e tij, Preç Zogaj shkruan se si vend kandidat gjithnjë e më afër antarësimit në Bashkimin Evropian, qeveria e Shqipërisë duhet të konsiderojë në marrëdhëniet e saj me të tretët jashtë kontinentit dhe hapësirës euroatlantike kuadrin e interesave dhe standardeve të familjes së përbashkët. Nga kjo pikpamje, piruetat për nevojat të politikës së ditës apo edhe për interesa strikte personale të kryeministrit ton, ende pa u bërë antar të Bashkimit Evropian, shihen me shumë shqetësim. Bashkimi Evropian sapo është çliruar nga kryeministri hungarez që hante bukën e turkut dhe bënte davan e kaurit, siç thot një shprehje e vjetër popullore. Në këtë kompleks marrëdhëniesh të rrëshqitshme, Rama po përballet me enigmën më të madhe të karrierës së tij, me protestën e qytetarëve të lirë që i kërkojnë dorëheqjen. Sipas Zogajt, Rama nuk ka me këtë bisedoj. Lidershipi i protestës, nëse ekziston, është fluid. Njerëzit që po dalin çdo prag mbrëmje në bulevard e kanë kuptuar se sekreti i fuqisë së tyre është kompaktësia si të ndryshëm, pa u sjellë si subjekt politik. Protesta është zgjimi i Shqipërisë, pasuria më e madhe e demokracisë së saj në këtë kohë. Sa më shpejt ta kuptoj Rama, aq më mirë do t'jetë për të. Le të mendohet. Ndërkohë, protesta po i bën me dije botës të vërtetën e qeverisjes në Shqipëri. Ajo nuk ka gjasa të ndalet, por edhe sikur të mos bëj më shumë, Rama nuk mund të jetë më sundimtari që sillet me vendin e tij si me një feud të vetin. Protesta e rinisë, stërplakur rufeshëm kastën e plakur plurale solide të establishmentit 30 vjeçar. Ditë më të mira e presim vendin ton, përfundon analizën e tij Preç Zogaj.